abitavano le opposte rive del mare Egeo, la greca e l'asiatica, si diedero guerra. Durante 10 anni le città dell'Asia furono ad una accerchiate e distrutte, e cadde infine la splendida capitale di quel popolo, Troia. I vincitori achei, caricato il bottino, avevano ripreso il mare. Tra questi era Ulisse, il più astuto dei greci. Këto janë pjesë të filmit televiziv Odisea, të shfaqur me shumë sukses në vitin 1968 nga RAI, televizioni shtetëror italian. Sikur të ishin ndriçuar nga një forcë madhore, regjisorët italian kishin zgjedhur në rolet kryesore dy artistë me gjak shqiptar, madhështorin Bekim Femiu dhe divën greke me origjinë arvanitase Irene Papas. Filmi, që pati një sukses botëror, ishte bazuar në veprën me të njëjtin titull të Homerit, personazhet e të cilit listohen si pjesë integrale e mitologjisë greke. Pikërisht këtu, te mitologjia, studiues të ndryshëm për dita më tepër janë duke identifikuar edhe një tjetër lidhje me origjinë shqiptare. Bëhet fjalë për emrat e personazheve kryesor të Homerit, një shumicë të cilëve marrin kuptim të shpjeguar përmes mundësive që ofron gjuha shqipe. Sigurisht që gjithçka do të tentojmë në këtë dokumentar është vetëm një ide, një sprovë dhe aspak një deklarim përfundimtar shkencor. Një sprovë që me kast po e nisim me personazhet mitologjik të poemave të Homerit, pasi subjekti i tyre është i thjesht dhe i njohur për shumë kënd. Odiseja ishte mbreti i Takës, që mori pjesë në luftën e Trojës, dhe që mendja i shpiku atë idenë gjeniale të futjes në kështjell me anë të një kali të drunjt. Pas rënjes së Trojës, sikur të vuante peshën e një mallkimi, Odiseu do i duheshin në 10 vite lundrime vuajtje në përdete, për para se të arrinte të kthehej pran familjes në Itak. Pra, në gjithë këtë histori, para së gjithash, peshën logjike e merr udha apo udhëtimi te jeti gjatë dhe raskapitës i personazhit. Prandaj, jo krejt rastësisht, në brendësi të emrit të tij grek Odisea, kemi fjalën greke Odhos, që në këtë rast është e njëjtë me fjalën shqipe udh. Por Shqipja ka aftësinë të shkojë më tej. Ajo na sjell një pozim më të plotë të emërtimit të aksionit të personazhit Odise, duke e zbërthyer në kompozitën udhë sshe. Pra për 10 vjet s'pa udhë, se gjeti udhën për në shtëpi. Gjithsesi, më interesante shfaqet lidhja e fjalës greke Odisea me versionin latin Ulixes. Në gjuhën shqipe dh-ja dhe l-ja njihen si fonema dridhëse dhe këmbehen, si në fjalët lamb, dhamb, lokume, dhokume. Pra, nëse emrin Odise do ta sjellim në versionin Olise, atëherë shkojmë fare pran Ulises apo Ulixit të latinishtes, që në një zbërthim interesant përmes shqipes, në formën uj x emërton njeriu që ikën mes ujrave. Për habi, baba i gjuhësisë greke Yorgos Babinjotis, autori i fjalorit etimologjik zyrtar të greqishtes, nuk sjell asnjë shpjegim të fjalës Odisea. Përkundër, fjalori etimologjik i italishtes shkruan se fjala Odisea ka lidhje me greqishten hodos, odhos, pra me fjalën udh, për të cilën shkruan se i përket familjes indo-europiane. Ndërkohë që edhe fjalori etimologjik i shqipes e sjell me burim nga greqishtja. Shpjegimi i fjalës Odisea nga gjuhëtarët përbën një rast të rrallë, pasi fjalorët etimologjik më të njohur dhe më zyrtar të gjuhës greke, latine, italiane, sigurisht edhe shqipe, nuk marrin përsipër të etimologojnë pothuajse asnjë nga emrat e personazheve mitologjik.
por le të vijoj me historinë e Odisës. Gjatë udhëtimit të tij të mundimshëm dhe plot aventura, ai përballet edhe me sirenat apo nimfat e detit. Sipas mitologjisë greke, sirenat, në greqishtën e vjetër Seiren, ishin disa femra të bukura me bisht si të peshkut, të cilat me zërat apo muzikën e tyre magjepsëse, joshnin marinarët duke i futur në vende të rrezikshme me qëllim që t'i mbysnin. Në fjalorin e vet Babinjoti thotë se fjala Seiren mund të lidhet me fjalën Sira, në shqip Radh. Po kështu, ai sjell edhe një tjetër hipotezë të paqartë, duke lidhur me yllin Siros. Në të dyja rastet asgjë nuk afrohet me kuptimin që përcjell emri Siren. Në fjalorin etimologjik të italishtes, për këtë fjalë shkruhet se është me origjinë të panjohur, ndërsa fjalori etimologjik i shqipes e sjell me burim nga greqishtja. Por le të shohim një shpjegim krejt mbreslënës që shqipja jep për fjalën Siren. Përsa pranohet se sirenat ishin qenie mitologjike që gënjenin detarët, vjet re se në brendësi të fjalës Seiren gjendet kompozita kuptimplot Z i Ren apo Z i Rem. Pra, zëri që i ren, që i gënjen detarët. Një tjetër personazh interesant i mitologjisë që ka lidhje me udhëtimin e Odiseas është Circja, në greqisht Qirqi. Sipas Homerit, gjatë udhëtimit të tij 10 vjeçar në Përdete, Odisea u detyrua të qëndronte për një kohë të gjatë në ishullin e Qirqias. Ajo ktheu në derra gjithë shokët e tij, ndërsa Odisen e përdori për dëfrime seksuale. Sipas Homerit, Qirqia kishte vetëm një mani, të gjente meshkuj për të kënaqur epshet e saj. Pra, fjala Qirqia, për të cilën nuk jepet etimologji as në greqisht e as në italisht, e shpjeguar përmes shqipes mbart në vetvete aktin seksual mes një mashkulli dhe një femre, duke i dhënë kështu kuptim dhe shpjegim të qartë etimologjik emërtimit të këtij personazhi të Homerit. Por le të shkojmë te disa nga personazhet e Iliadës, poemës tjetër të Homerit. Thelbi i subjektit është hakmarrja. Parisi, një nga princat e Trojës, i rrëmben gruan Helenën Menelaut, një princ i grek, dhe kaq mjafton që të shpërthej lufta. Helena, që pranohet të ketë qenë femra më e bukur e botës së lashtë, dhe që në këtë skulptur neoklasike italiane është konceptuar me plis në kokë, ishte fryti dashurisë së mbretit të qiejve, Zeusit dhe Ledës, gruas së mbretit të Spartës, me të cilën ai bënte dashuri pasi shndërroi në një mjellm. Për etimologjinë e fjalës Helena, shqipja mund të ofrojë përmes këmbimit të rrokjeve, si në rastin Velenz Levenz, versionin interesant Le Hëna, pra le apo e lindur si hëna, një objekt qellor me të cilin përgjithsisht krahasohet bukuria e femrave. Por se shqipja të le me gojë hapur teksa zbërthen etimologjinë e emrit të bashkëshortit të saj Menelaut, mbretit të Spartës. Mitologjia thot se princi Trojan Paridi, teksa gjendej si mik në shtëpinë e tij, në mirëbesim nuk i rrëmbeu vetëm bashkëshorten Helenën, por edhe të gjithë Thesarin. Për këtë arsye, Menela, nisur nga shqipja, gegnisht Menela, pra e lamendja për shkak të fatkeqësive që i ndodhen. Por në greqisht Menelau emërtohet Menelaos, duke mundësuar një kuptim edhe më interesant përmes shqipes, pasi mund të zbërthehet në Menelos, pra lozi nga mendja, që i luajti mendja. Le të shkojmë edhe një tjetër sprovë, pasi emërtimi Menelau, në greqisht Menelaos, mund të ketë edhe një tjetër shpjegim. Pas luftës së Trojës, Menelau e kapi Helenën, bashkëshorten tradhëtare, dhe e ktheu në shtëpi. Me këtë akt,
Përderisa lufta u bë për turpin që ju vu emrit të tij për shkak të rrëmbimit të së shoqes, ai njëkohësisht pastroi edhe emrin e vet. Prandaj, Menelau, bazuar te Shqipja, mund të zbërthehet edhe në emën Lau, pra ai që lau emrin e vet. Mëtej, Shqipja mundëson të jepet një kuptim edhe emrit të Hektorit, djalit tjetër të mbretit Priam, i cili udhëhiqte luftëtarët Trojan në luft. Kështu, Hektor mund të jetë formuar nga Hektër, pra ai që i heq, apo udhëheq të tërë. Por ka edhe një tjetër shpjegim. Hektori pranoi dy luftimin me Akilin e pavdekshëm dhe humbi, pasi e vrau Akili e tërhoqi kufomën zvar deri në çadrën e tij në kampin e Akejve. Kështu që Hektor mund të zbërthehet edhe në formën Torhek, apo i tërhekun, pra i tërhequr i zvar. Të mbetur te Iliada, ka edhe një tjetër personazh interesant sa i përket zbërthimit të emërtimit përmes shqipes. Bëhet fjalë për Kasandrën, të bijën e mbretit Priam, e cila kishte dhunti të parashikonte të ardhmen. Kasandra i paralajmëroi të gjithë se udhëtimi aventuror i vëllait të saj Paridit në drejtim të Spartës do të sillte fundin e Trojës, por askush nuk e dëgjoi. Po kështu, Kasandra ishte një nga të paktët që kundërshtuan me forcë futjen e kalit të drunjt në brendësi të mureve të Trojës. Kasandra nisi të ulërinte duke përcjell tmerrin e saj për të vërtetën e kalit të drunjt, por të gjithë e morën për të çmendur dhe nuk e përfillën. Pra, Kasandra kishte aftësinë të parashikonte ngjarjet. Mendja e saj ishte e aftë të imagjinonte pasojat e vendimeve të gabuara. Kështu që ka shumë të ngjarë që emërtimi Kasandra të ketë kuptimin ka she andra, ajo që sheh ëndra. Nga ana tjetër, rotacioni i dhëmboreve nga S në Z na jep edhe një tjetër shpjegim. Ka Z andra, pra ka i Z andra. I vërtetohet ëndra apo profecia. Pas pushtimit të paralajmëruar të Trojës, siç tregohet në këtë pikturë murale të zbuluar në rënojat e qytetit romak të Pompeut, Ajaksi, një tjetër figurë mitologjike, i konceptuar edhe ky me plis në kokë, rrëmben Kasandrën, e cila më pas shfaqet si konkubine e Agamemnonit, mbretit të Mikenës. Pas kësaj, dhuntia e Kasandrës për të parashikuar ngjarjet resht së funksionuari. Por edhe po të largohemi nga Homeri dhe të shkojmë te mitologjia klasike greke, emrat e personazheve që shpjegohen nga Shqipja janë sërish në një përqindje shumë të lartë, në një kohë që fjalorët etimologjik të greqishtes dhe latinishtes nuk motivojnë, nuk shpjegojnë në mënyrë bindëse as një nga emrat. Afrodita, në greqisht Afroditi, emri i perëndeshës së dashurisë dhe njëkohësisht i një planeti të sistemit diellor, që njihej nga njerëzit e lashtë, është i pari që ka surprizuar studiuesit e shumtë, qofshin shqiptar apo të huaj. Për etimologjinë e emrit Afroditi, Babinjoti shkruan se është e panjohur, ndërkohë që përpiqet të jap një ide për pjesën e parë të emrit Afros, duke e lidhur me fjalën shkum të greqishtes. Gjithsesi, edhe për këtë pjesë shkruan se është para etimologji, apo më saktë, mitologji folkloristike. Ndërkohë, studiues të huaj tashmë e kanë pranuar se në emërtimin Afrodit, pjesa e dytë, dit, shpjegohet nga shqipja dit, drit. Do me thënë, endriquar, endritshme. Por shqipja, në rastin e shpjegimit të këtij emërtimi, bëhet të jetë e besueshme nëse ngren vështrimin drejt qiellit, duke bërë një lidhje me Afroditën si planet. Afrodita është e njohur në qytetrimet e lashta si ylli i mëngjesit, për shkakun se pas diellit dhe hënës ishte objekti më i shndritshëm dhe më i dukshëm në qiell. I vëzhguar nga njerëzit e lashtë, Afrodita ishte saktësisht planeti, në gjuhën popullore ylli, që shfaqej në qiell pas bardhur dita dhe që i lajmëronte ata se agimi, se zbardhja apo dita ishte afër. Që shpjegimi nga shqipja ka lidhje me një objekt qiellor,
Për këtë mund të ndihmoj edhe emërtimi Venus, që mitologjia romane apo romake ka për Afroditën. Venusi roman vjen nga Uranos, që është emërtimi apo koncepti i mitologjisë së hershme greke për qiellin. Një koncept që e ka edhe shqipja e sotme, por se të fshehur pas mbiemrit i vranët apo i vrenjtur, që i bashkangjitet fjalës qiell. Orakulli i Delfit ka qenë dhe mbetet një nga vendet më të vizituara të qytetërimit të Greqisë së lashtë. I ndërtuar afërsisht 4000 vite para Krishtit, grekët e vjetër besonin se aty ishte kërthiza e botës, duke u përcaktuar madje edhe në terren me ndihmën e një shkëmbi në formë plisi. Delfi u bë i njohur sepse aty ndodhej tempulli i famshëm i Apollonit. Sipas një varianti mitologjik, në këtë vend gjendej një gjarpër i madh, i quajtur Piton, të cilin perëndia Apollon e vrau. Por më pas, u bë pishman dhe u vetë dënua duke ndërtuar në vendin ku vrau gjarprin, një tempull që do të quaj Tempulli i Apollonit në Delfi. Në tempull shërbenin disa priftëresha. Krye priftëresha që quaj Pitia, hipte në një stol me tre këmbë, poshtë të cilit digjeshin ca bimë që lëshonin tym me aromë. Mendohet të kenë qenë edhe gazra që dilin nga nëntoka dhe në këtë mënyrë komunikonte me perëndit. Si të eksitohej nga gazrat, shpesh ajo sillej si në klapi, ngrinte kokën nga qielli, u fliste perëndive dhe dukej sikur vendoste lidhje me ta. Kjo i shastiste pelegrinët të cilët besonin se përgjigjet e Pitias për pyetjet e tyre ishin përgjigjet e perëndive. Skena e përftuar është ngjashme me një projekcion të varfër të fallxoreve apo parashikuesve të fatit që kanë ekzistuar dhe vijojnë të ekzistojnë edhe në Shqipëri. Për Delfin, as grekët dhe as italianët nuk marrin mundimin të japin një etimologji të fjalës, porse gjua shqipe rrëfehet më depërtuese. Kështu, Delfi, me anë të anagramës Delf Fled, mund të sjell aksionin e priftëreshës që flet me Zotin. Por Delfi, në versionin e greqishtes Delfoi, mund të zbërthehet edhe në Delfol, duke cilësuar personin që del e flet me Zotin. Mëtej, shqipja ofron edhe një tjetër shpjegim. Suksesi i fallxorëve, pas shfaqjes që realizojnë dhe përgjigjeve që u japin të interesuarve, është që t'u dalë fjala. Kështu që Delfi, i zbërthyer me anë të shqipes, sjell edhe kuptimin del fjalë. Pra, të interesuarit e kënaqur mund të kenë thënë të tjerëve se kishin shkuar te ajo që i del fjala, që i del parashikimi. Po të shfletosh fjalorin etimologjik të Babinjotit, ai shkruan se emri priftëreshës Pitia vjen nga gjarpri Piton, por pa mundur të jap një etimologji. Ndërsa fjalori etimologjik i italishtes thot se etimologjia e emrit Pitia është me origjinë të paqartë. Por se shqipja rezervon edhe një shpjegim për emërtimin Pitia. Pasi në versionin e greqishtes Pythia, në pjesën e parë kemi fjalën pyt të gegnishtes, kështu që ka shumë të ngjarë që pas fjalës Pythia të fshihet kompozita shqipe e pyt ti, ose ajo që pyetet nga pelegrinët dhe që i pyet ata për gjatë komunikimit. Mbetur te parashikueset e fatit, mitologjia sjell edhe një tjetër personazh interesant, Sibilën. Në greqisht, Sibylla. Sibylla quheshin profeteshat e orakujve të Greqisë lashtë. Në fillim, duket se ka pasur vetëm një Sibyllë. Deri në shekullin e 4 para Krishtit, duket se ka pasur të paktën 3, ndërsa në shekullin e 1 para Krishtit, kishte të paktën 10 Sibylla të shpërndara në përvende të shenjta të Greqisë, Italisë, Levantit dhe Azisë vogël. Por si etimologohet emërtimi Sibylla? Babinjoti shkruan se profetesha Sibylla parashikonte në gjendje ekstaze, por se etimologjia e emrit të saj është e panjohur. Edhe fjalori etimologjik i italishtes nuk shkon më tej.
Aty shkruhet se Sibila ishte profetesh dhe se ky emër ka origjinë orientale. Fjalori etimologjik i Shqipes nuk i referohet fare kësaj fjale. Por le të orientojmë vëmendjen te një detaj i aksionit të Sibilave. Ato parashikojnë fatin apo të ardhmen e të interesuarve duke ushtirur se arrin të vendosin një komunikim me Perëndit. Gjesti më dalues i tyre gjatë momenteve të kontaktit me Perëndit është mbyllja e syve. Pra etimologjia e emrit Sibylla, sy mbylla, në këtë rast na shfaqet si kompozit e pastër e gjuhës shqipe. Kjo veçori e Sibilave, pra mbyllja e syve gjatë inskenimit të kontaktit me Perëndit, nuk u ka shpëtuar as artistëve. Kështu, John Maller Collier, një piktor dhe shkrimtar britanik i shekullit të 19, duke imagjinuar performancën apo shfaqjen e saj përpara të interesuarve apo pelegrinëve, e ka konceptuar Sibyllën e orakullit të Delfit me sy të mbyllur. Orfeu i Thrakës ishte një hero legjendar i lashtësisë greke, aftësitë muzikore të të cilit i kapërcenin mundësitë njerëzore. Sipas legjendave, muzika që ai luante ishte aq hynore saqë kafshët, madje edhe pemët dhe shkëmbinjt, lëviznin rreth tij në valle. Në njërin nga ditët e jetës së tij, ecur në përpyll, Orfeu takoi nimfën e bukur Euridika, u dashurua dhe u martua me të. Çifti i kalonte një jetë të lumtur, derisa një ditë miku më i mirë i Orfeut, Aristeu, tentoi të përdhunonte Euridikën. Por ajo i shpëtoi prej duarve, nisi të rend në pyll dhe ashtu duke vrapuar, u pickua nga një gjarpër dhe vdiq. Orfeu pikëllua. Muzika e lirës nisi të lotonte melodi rënqetëse për dashurinë e humbur. Aq trishtim shpërndante muzika e Orfeut, sa dhe Perënditu mallëngjyen. Të prekur, ata lejuan shpirt helmuarin Orfe të shkonte e të takonte gruan e tij në botën e nëndheut. Kur arriti në mbretrinë e Hadit, Perëndisë së të vdekurve, lira e tij sërish bëri mrekulli. Melodia e saj preku shpirtin e qenit të frikshëm Kerbero, që ruante portën e botës së poshtme. Orfeu ishte nisur në tokën e të vdekurve, duke ëndërruar ta kthente sërish në jetë Euridikën. Muzika dhe pikëllimi i tij e prekën së tepërmi edhe Hadin, i cili e lejoi Orfeun të merrte Euridikën me vete në botën e jetës dhe të dritës. Por Hadi vendosi një kusht, gjatë rrugës së largimit nga vendi i të vdekurve, si Orfeu ashtu edhe Euridika nuk duhet të shikonin prapa. Çifti u ngjit drejt tokës së të gjallëve. Por në momentin kur Orfeu pa sërish diellin, u kthye për të ndarë kënaqësinë e tij me Euridikën. Në këtë moment, ajo vdiq. Por le të kthehemi te etimologjia. Në rastin e historisë së Orfeut, gjithpeshën e merr fakti se ai ishte i vetmi njeri i gjallë që shkoi në botën e të vdekurve duke ja dalë mban që të kthehej sërish. Një histori që të tjerët e mësuan, pasi ajo u përcoll gojë më gojë në përshekuj, dhe kjo ndodhi për shkakun se Orfeu e Rrëfeu. Kështu që ka shumë të ngjarë që etimologjia e emërtimit Orfeu të vi nga Orfeu, pra ai që Rrëfeu ose ai që u rrëfye. Por, shqipja rezervon edhe një shpjegim për emrin e të dashurës e Orfeut, Euridikës. Ka shumë të ngjarë që në përcaktimin e emrit të saj, të ketë marrë pesh momenti kur Orfeu ktheu kokën për ta parë dhe ajo me një herë vdiq. Kështu, Euridiki, në greqisht Evridiki, mund të zbërthehet në Evreu Dekun, pra Orfeu e pa dhe për këtë shkak ajo vdiq. Mbetur po te kjo histori, shqipja mund të pretendoj edhe zbërthimin e emrit të Kerberit, në greqisht Kerberos, qenit të frikshëm që bënte roje në hyrje të mbretërisë së Hadit.
Sipas Shipes, Cerveros mund të përbëhet nga qen vën roje ose qen bën roje. Dhe ky përkim bindës sigurisht që nuk mund të jetë vetëm një rastësi. Në fakt, që të gjitha shpjegimet që po sjellim janë në kundërshtim me shkencën zyrtare të gjuhësisë, që mbështetet në teorinë e gjuhëtarit zviceran Ferdinand de Saussure, sipas të cilit fjalët e një gjuhe janë arbitrare, në kuptimin që lidhja ndërmjet dallimit të tyre fizik dhe simbolik nga njëri tjetri nuk ka bazë tjetër përveç marrëveshjes. Pra, shkenca e sotme e gjuhësisë, e mbështetur në teorinë e Saussure-it, thotë se emrat e sendeve, gjallësave, fenomeneve, koncepteve e të tjera janë krijuar me marrëveshje. Në këtë mënyrë rezulton se shkenca e gjuhës nuk ka një përkufizim shkencor përfundimtar për objektin e saj, fjalën. Dhe mund të thuhet se aktualisht gjuhësia vijon të jetë një shkencë e ndërtuar mbi të panjohurën. Por a mund të jetë teoria e Saussure-it e gabuar? A mundet që emërtimi i fjalëve të jetë bërë për një shkak apo për një arsye që ka lidhje me vetit, paraqitjen apo përshtypjet që objekti i emërtimit ka bërë te njeriu i lashtë? Shkurt, a ka një lidhje më të ngushtë logjike mes fjalës dhe konceptit që ajo emërton? A mund të ketë një strukturë të ndërtimit të fjalëve apo thënë ndryshe një alfabet të fjalëve? Studiues të ndryshëm këngulin se brenda familjes son gjuhësore, asaj indo-europiane, ka të paktën një gjuhë që mund të shpjegoj ndërtimin dhe kuptimin e fjalës. Ajo është gjuha shqipe. I pari studiues që hodhi idenë se e vërteta e fjalës gjendet brenda fjalës, ka qenë Petro Zhej. Në veprën e tij monumentale, Roli mesianik i shqipes, një punim shkencor që mund të trondisë themelet e gjuhësisë, Zhej hodhi poshtë parimin e Saussure-it se emrat janë etiketa që njerëzit i kanë gjitur me marrëveshje. Zhej solli i pari teorinë e algoritmit simbolik në gjuhësi, që është artikulimi logjik i mendimit të njeriut mitik për emërtimin e sendeve, fenomeneve e të tjerë. Por le të sjellim disa shembuj të qartë se si teoria e Zhejt, që thotë se e vërteta e fjalës gjendet brenda fjalës, zhvleftëson teorinë e Saussure-it. Shumë kush mund të mendojë se fjalët teleshmën, i çmendur, dhe pishman, i dyzuar, vijnë nga turqishtja. Por kjo është shumë gabim. Ato janë fjalë të pastra të shqipes. Kështu, teleshmën formohet nga të lesh mendjen, të çmendesh, ndërsa fjala pishman formohet nga prish mën, mendje prishur, i dyzuar. Le të marrim fjalën këmba të shqipes. Sipas Saussure-it, kjo fjalë duhet të jetë vendosur nga njerëzit me marrëveshje. Por jo. Ajo është formuar nga dy pjesë më të vogla që kanë kuptim. Këmba përbëhet nga gjë mba, pra një gjë që mban mbi vete diçka, dhe e njëjta etimologji zbërthen të njëjtën fjalë të italishtes gamba, gja mba. Le të shkojmë më tej. A e dini se në greqisht qerosit i thon karaflok? Stani që duket, nuk do kalauz. Fjala greke karaflok është e formuar me kompozita të shqipes në formën më të përputhur, ka ra flok, pra që i kanë rënë flokët. Ja edhe një tjetër shembull. Në italisht heshtje si thon silencio, e zbërthyer në pjesëza më të vogla me kuptim, përmes shqipes, ajo vjen në formën si len z, pra që nuk i len z, nuk i jep z, e detyron të hesht. Të tilla motivime të fjalëve, jo vetëm të gjuhës shqipe, por edhe të greqishtes, italishtes, anglishtes, gjermanishtes e të tjera, gjen pafundësisht dhe sa herë të fusësh në punë logjikën, sipas përcaktimit të Zhejit, që thotë se e vërteta e fjalës gjendet brenda saj. Për këto arsye, shqipja është e vetmja gjuhë që jep lehtësisht zgjidhje etimologjike edhe për mitologjinë greke, duke dëshmuar se kjo mitologji nuk ka shumë lidhje me gjuhën greke, por me një gjuhë më të vjetër se ajo, që flitej në pellgun e Mesdheut,
që më së shumti është ruajtur te gjuha shqipe dhe që ka për karakteristikë të saj mikrofjalza me një apo dy shkronja, të cilat mbartin kuptim. Edipi, greqisht o Edipas, ishte një mbret mitik grek i Tebës, që sipas mitologjisë, pa dashje dhe pa e ditur, përmbushi një profeci që thoshte se ai do të përfundonte duke vrarë Taatin dhe se do të martohej me nënën e tij. Në gjithë këtë histori të dhimbshme, ajo që bie në sy ishte se Edipi e mësoi se çfarë tmerresh kishte realizuar në jetën e tij vetëm pasi ato ndodhën, pra ai kishte vepruar i paditur. Nisur nga versioni i emrit të tij, në greqisht Oedipas, përmes shqipes vjen kompozita bindëse O Edi Pas. Pra Editi më pas e mori vesh pasi i ndodhen ngjarjet e parashikuara në profeci. Sipas mitologjisë greke, Harmonia ishte bija bukuroshe e dy perëndive të Olimpit, së cilës ziliqarët i quan në dasmë dhurata të helmatisura. Kështu, emri Harmonia mund të shpjegohet nga shqipja në versionin Harmonia Helmonia, pra ajo që donin ta helmonin. Të shpjeguara nga shqipja, të jetë interesante vijnë edhe emrat mitologjik të disa personazheve që shquhen për bukurinë fizike. Ambeli, një djalë me flokë të bukur, sy vezullues, supe të lëmuar dhe buzë epshndjellëse, sipas mitologjisë ishte personifikimi i hardhisë rrushit dhe dashnor i Dionisit. Sigurisht që pas këtyre të dhënave, Ambel mund të ketë lidhje me fjalën shqipe i ëmbël. Vlen të përmendet këtu edhe etimologjia e emrit të dhisë hyjnore Amalthia, që ushqeu Zeusin. Duke u nisur se në Shkodër e Rethina, qumshtit ende i thon Tamël, Amalthia mund të zbërthehet në Tamël dhia, pra qumësht dhije. Sipas mitologjisë, Kadmi, edhe ky i sjell nga artistët e lashtësisë me plis në kokë, ishte themeluesi dhe mbreti i parë i Tebës, si dhe i pari që u solli grekëve alfabetin fenikas. Pra, vlera më e madhe, veprimi që merr më tepër peshë në jetën e tij, është fakti se ai solli alfabetin me anë të cilit shkruhet gjuha. Sigurisht në histori, ata që përpilojnë apo sjellin alfabete janë njerëz të ndriçuar apo të ditur, kështu që ka shumë mundësi që emri Kadmi të lidhet me diturinë. Kadmi është ai që sipas gegnishtes ka di, që është i ditur, ose ka di më shumë se të tjerët. Në dhim nuk përbën habi që edhe emërtimin Akademia, zbërthyer nga shqipja Akadima, di më shumë, di më tepër, ta kemi për shkak të Kadmit dhe historisë të tij me alfabetin fenikas. Por si kanga e zogut verës që valzon blerim të prillit, por si jam li fladi erës që lëmon gjithë dronda filit, por si vala e bregut detit, por si gjam arfes zhjetare, por si ushtima një tërmeti, një ashtu ashtë gjuha jon shqiptare. Përfundimisht, shqipja mund të shpjegoj pafundësisht termat e mitologjisë, qofta saj greke apo romane. Kështu emri i Erosit, bashkëshortit që nuk i shfaqej gruas së tij Psiqis, që i futej natën në shtrat dhe bënte dashuri në errësirë, mund të etimologohet me ndihmën e shqipes në formën Eros, Eros, Er osht, pra është i errët, i padukshëm. Por shqipja ruan një surprizë edhe për bashkëshorten e tij të pafat, Psiqin. Sipas mitologjisë, Psiqia u fshen nga sytë e prindërve, motrave dhe gjithë njerëzve që e njihnin apo kishin dieni për të. Kështu që Psiqi, përmes shqipes, mund të jap kuptimin Psiqi, Pshiqi, që pshihet. Perseu,
ishte nipija Krisios, mbretit të Argosit, që u përzu prej tij për shkak të lidhjes dashurore me të bijen. Ai urdhëroi që Perseun bashkë me të ëmën t'i vendosnin në një kuti të drunjt dhe t'i lëshonin në det të hapur, dhe fatin e tyre le ta vendosnin perëndit. Me ndihmën e shqipes, Perseu mund të zbërthehet në Përzë A, pra asht apo është i përzën. Ne mund të vazhdojmë të sjellim pafund shembuj që vërtetojnë se shqipja mundëson zbërthimin etimologjik të mitologjisë, edhe pse kjo gjuhë deri tani ka pasur fatin e të përzënit Perse. Gjithsesi, përpara se të na vinë e të na mësojnë studiuesit e huaj, ashtu si dikur në shekujt e 18 dhe 19 na ndihmuan gjuhëtarët gjerman dhe austriak, e mira është që ne të guxojmë të ngrejmë zërin dhe bëjmë disa sprova. Fundja nuk po gënjejmë. Ditës po i themi ditë dhe natës natë. E vërteta në këtë rast është tepër e madhe për ta fshehur. Ti po nuk e kuptoj. Çfarë gabimi kam bë? Çfarë mëkati kam bë që e respektoj, që e meritoj, që më nepni këtë respekt? A mosëni rastësisht prej këtyne senave dhe gjuhët do një fjalë, jo fjali, në gjuhën shqipe? A mos kënë të gjuhër bekim fekmion në gjuhën shqipe? Ofte mur shkabe, ofen të vatër, onen e babë. Thank you.